friends, welcome back and happy Thursday. Today it's February 19 and we started another video, another vlog. Wait, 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 wait. Dhe ja ku jemi këtu dhe another video, një tjetër, për shkak se kemi një ditë tjetër feste këtu, fest pas feste, dhe kështu që yesterday, Ash Wednesday, ka filluar, kurse today është një fest tjetër, e kemi gjithë familjen këtu, nëse mundëm ju nxjerru, po ju xhiruam, do të bëjmë edhe për spring, do të fillojmë, shiko se si është, me qito fleta dhe qa kom vendosën, që të kaltërtën, me vendos atje nalt, gjelbërtën, të verdhën, të pembën këtu, dhe të pembën qelë ma poshtë këtu, por njëherë duhet me largu të gjitha, me bo një cleaning edhe me fillu mi pre videot, mi largu ato të bardhat edhe ja ku e kom pru edhe qëta qëtu për me e pastru dhomën. Kështu që po njëherë po dalim, do të marrim diçka edhe të shohim se si do t'ja bëjmë. Ja ku jam këtu te parku edhe sot një video tjetër, ja ku jemi këtu, jemi ulë ma poshtë, do tash do të shkojmë ma nalt për shkak se ka kafsh atje dhe nuk po du. Kam marrë një picë për me ngrënë, koha është e mirë, e ngrohtë, po më shihni edhe syzat edhe jaknën, edhe kështu që do të tregoj, kam marrë disa gjëra, kemi sot edhe familjen komplet për të ngrënë një festë që po fillon. Kështu që të shohim edhe se qa ko marrë, po të më tregu. Shiko, e ko marrë një picë, është e ngrohtë, po du me ngrënë, edhe ko marrë disa ëmbëlsira këtu të ndryshme, të cilën do të shkojmë ta marrim edhe një gjë dhe do ta vendosim sot për të ngrënë. Kështu që e kam marrë edhe një zemër, më duket diku është. Okej. Ja ku është një ëmbëlsinë pas picës, të cilën do ta ham edhe është e kënd shumë e mirë. Mua më pëlqen kjo. Këtu dhe pastaj e ham. Por pas picës. Pica vetëm sa është e bërë. Shumë, shumë e mirë. Shumë e këndshme. E tani po e ham ka dal, po e ham ëmbëlsinën, po çohem edhe për në dyqan, kemi bli diçka tjetër. Ui, shiko se sa bukur! Fantastike! Tani më veç është vrantuar, se ishte dielli, por është bë vrantësi dhe jemi këtu në shoqërimin e pëllumbave. Ui, sa bukur, vetëm po vinë nga të gjitha anët. Ui, akoma, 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 akoma. Wow, fantastike. Që pjesa është shumë e bukur. Pa, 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 pa. Pse ka fillu era me fry? Shko, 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 shko. Tash si kur zgjohen të gjitha brrr, në tut. Sa bukur po hajnë buk. Shiko, ushqimi sot që do ta ham me familjen, kështu që super. E mirë, fantastik. Wow, janë duke u bërë. Edhe e kam marrë qëto sot e kom ble, shiko se sa interesant hëna edhe dielli, edhe do të vendosim gjëra këtu, ëmbëlsira qështu, shiko se sa bukur këtu. Fantastike, qështu. Dhe ja ku është këtu. Kështu. Sa bukur po duket. Ja, ku është edhe mishi i bardhë po bëhet këtu. Pas atyre tjerave kemi edhe këtu. Kurse këtu është edhe super. këtu tash, ka nua më hungër bukë të na ky, edhe... Edhe ky këtu! Po një me të, qashtu, qishtu, t'jena bu gati, jena vish, jena ndriq, edhe u për shkollës, ma herët. O, ja ku është. Edhe, shko, se sa bukur i ka qitë, shtot, këtu, kjo. Ja ku jemi tani këtu, ishim me familjen, kemi ngrënë drek, nuk ju tregova, pak a shumë ju tregova se qa kemi pregadit për drek dhe sallatat kemi ngrënë, kanë shku të gjithë. Tani po dalim në qytet dhe t'ju tregoj ndoshta edhe drita këtu që i kanë vendosur të objekt edhe festa e basketbollit në qytet. Ishte mirë edhe të shohim vazhdimin e kësaj pjese. Shiko se i kanë vendos dritat kështu. Sa interesant. Shiko se sa bukur. I kanë rregulluar me drita. Oh. Ja ku jemi. Dhe si duket po vin. Erdhi momenti cilin e kemi prit deri tash. Bëhuni gjithë gati sepse fituesit e kupës dhe kampionat aktual janë duke ardhur në gjithë skenë. Duartrokitje të mëdha për ta. Ja. Ja, ku jam. Duartrokitje për fituesin e kupës 2026 klubi basketbollistik Trepça. Ui. Faleminderit që na sjellni gjithmonë gëzime dhe na bëni krenar. Edhe shpresoj që me bërë suksese tjera në Evropë. Faleminderit për ty. Ja ku jam këtu dhe ishim në fest për basketbolli që jemi bërë kampion edhe kështu që kemi pas sot familjen këtu, e gjithë familja kemi ngrënë ushqim, i kom tregu tavolinën, po ma tepër nuk e kom tregu për shkak se mos me shqetësu familja. Jam qëtu vetëm dhe duna mi rregullu të gjitha qëtu, dritat i kam nalë, që atje kom qitë një film edhe qëtu oh, e kam vendosën qëta qëtu, më sheh, e kom dhejë sonte për fa me familjen këtë qiriun këtu edhe e kam kry të tëra, kështu që vetëm po i rregulloj qëtu gjëra ato hala e kam qëtë zemrën edhe qështut po e rregulloj edhe po shkoj me flajt. Nuk i kom tregu, se dia e kom tregu qëto. Kom vendos qëto edhe sot s'kom mujt me punu për spring me letra, por vazhdojmë ditëve të tjera. Ndoshta nuk është një video e gjatë, por është një video simbolike dhe e mirë kështu, kështu që unë me largu që të shishe, shkoj në banjo edhe po shkoj me flajt edhe pe përfundoj videon. Kjo po është edhe tëra sa i përket edhe kësaj video që kemi përgatitur për sot apo që kemi dashur më të. Gjithë ju që pëlqen video mia bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.